Luftetarët e Europian që udhëtojnë në zonat të konflikteve vlerësojnë si kërcenim në rritje për të gjitha vendet antarit të bashkimit Europian pas këthimit të tyre, njëfton Europoli. Prania një e teroristve potenciale ose me përvojnë në bashkimin Europian përbën një shqetësim serios dhe kjo dëshmojt nga numri të arestuarve në vitin 2013 me akuzën për shkeljet e ligjit të terrorizmit. Si pas e Europolit, tek sa vion konflikti Sirian, kërcenimin dhe i bashkimit e Europian ka gjasta të rritet shumë. Luftetarët e Europian që udhëtojnë drejt zonave të nzeta, mund të kërkojnë të vendosin që liza logistike, financiare dhe rekrutuese, dhe mund të veprojnë si modele për individet brenda komuniteteve ekstremiste, duke rritur më te kapacitetin e tyre për të inkurajuar të tjere të udhëtojnë. Veç kësaj, vendosëmëria e tyre ka gjasat të jetë përforcuar në zonat konfliktuale dhe mund të kenë fituar aftësi dhe kontakte për të kryer sulme në bashkimin e Europian. Nuk ka asë një shifër të përgjithshme zyrtare se ju përket qytetarve të bashkimit e Europian, që udhëtojnë për të marë pjesë në konfliktin në Siri, por vlerësimet sugjerojnë se deri në fund të vitit 2013, numri i tyre ka varjuar nga 1200 deri në 2000. Me gjithatë, duke marë parasy zhvillimet në Siri, Ky numër deri në fund të vitit 2014 ka gjasa të rritet, njofton mëtej Europoli.